Bile shkolla të moja së ko. Se, thejt në tëtë të më. Se dja ju vjesh mira, i më tha dhe shtish të punës. Pantulla së në gjitha sot, po mas i dita po, në ashtë së më të të përgjo. Edhe kishë le me murë, e vënajtë në kuq kem punë, dorëzat i kam, mirë o bu. Na foka jem, me nxjerr dinorin pisni. Grüezi! Hallo! Ua! Martin? Oh, Bacabib. Oh, Bacabib. Bacabib. Ha! Ti je? E mi, po folëm një herë se vëllom ki. Shkaj të bon këto më. Qe ti, që shiti? Shkaj të bon këto më. Ju morë me punu. Me punu me radit, me gjallnu. Që shiti? Bacabib, a je mirë? Ka duhet këtu. Ha? A je mirë? Ha, mirë vëlloj, pse? Po kalon. Mirë që i be, mirë, mirë Ka kum kontra dalë. Rahat, kur gjo. Ju morë me punu me gjallnu. Se ke dy janë jashtë. Shkaj të bon këto. Që kërkëm me shlim, a? Shkaj të bon këto. Me që shatë punë, qysh po më shej, jëm dalë, jëm të prit, tash vjen merr shefi, me kambi, me punëtor edhe kena me shku në Baustelle. Bacabib, Zvicër kjo arë. Po te? E di, Zvicër. Shësh ma s'ke thirrë në telefon, ma s'ke kalzu që të ardha. Shka po që ditës, pse po... S'kum Shka pas janë këto nevojë- tesha? Ti e shef punës, Baustelle, s'kum pas nevojë me të thirrë. Unë e kum bo me vizë, me ketë, ju marrë vizë, jo, po ju marrë për 2-3 muaj me punu qëtu, tash me liberalizim. Kjo arë me punu në zezën, e? Po këtë porët në duhet, pashta. As sigurim, as san, ma ka hek shefi, ai Aroni, ma ka hek bunesën. E dalë më një herë, a ju ki kalzu të shpisa, se mos, unë ishta jam të një sefte, se puna një në kush. Hoj, ca me kryci. Bacabib, pse s'ki kalzu më? Ha, ha? Pse s'ki kalzu më? S'ka me të kalzu. A, din shpis më? Po më që se din shpo më në gjënë, se më dalë, ha, që se i hup. Ju më dalë, më halashtis me shpis, nona mi ka dhonë. 2 muaj që e ka marrë pinzin, mi ka dhonë porët e veta edhe ju marrë të knena. Më ka përcjell të të dyrë se u qu, tha halal gjinin, ekipi mije, që po shkon me gjallnu, tash e ki kohën, se edhe mos në ze. Kur e ki kohën tash? Që tash ti? Më tha e ki tash e ze hapin. Sa vjet e ki, Bacabib? 78. E, shtash e ki kohën, 78 vjet e ki kohën shtash, a, me gjallnu, a? Kur nuk ka vonë, mi bo dy kashta bashkë. Kur? Babgjyshi ma ka pas lënë amanet. Ti e din çfarë babgjyshi kena pas. Bacabib, ka dalë veç pak e herë. Tash më tha nëuna edhe nëuna në kena të mesme, më tha, hajt birë, shyqyr që të qele në udhë, që tash? Kohën e ki, gra i punës e zehopin, i bon letrat në një e ketë dhe në objektu. Djemt marrë, Bacabib, pse se ki qi djemt marrë me punu? Ja, gjemt më dhëmtë në Allah të rija ta. Ja, e mi shtin punë ka qerët, Martin. Ha, që bërë kanë me tri, punu. Bacabib? Po de? Djemt, tu, Ha, tu. të me, Po pse të ri, Bacabib, sa vjet i kanë ata? 49 i madhe, 45 i dyti. O të ri, a? Po të rija të gjallë bëllë kanë me punu ata. Mu mos ko shka, mos prish na mo, jem prish ka jem prish. E ki dalë në rrugë, sikur të zallë që dalin në Kosovë me lyp punë, a shish, se Jo, mare, jem nuk të kem prit, Më fal, veç pak, veç ta Kene lashë. ma qëtu. Veç pak i herë. Ha. Mos na shakush. Jo mos ka gole këtu, psa po të një kush, ha? Hajde. E Gjerman. Hëp, hëp shkojmë ta kështjell dikun, ujë mi pim kafe edhe folim. Ja, spis po pishin kafet e të kështjella. I e pilime ishin. O Bacabib, po jena në rrugë, kena me qëtu në rrugë, na Ke shakush. me ti hajt, po shka, një me ti shka e dolë më të rahen? Se këtu tara herë më sa dështu, unë thash jam të shku në kop, me ble do hash do Bacabib. Në kopsht? Në kop, në kop, me shku në Viva Fresh, a e të caja, shka i keni jo atje? po, ha, Ka dole, veç ha, pak. ha. E kjo orë të të lyp punë në rrugë, ja Ja, shka? s'kom lyp punë. Unë s'jam të s'jam dalë null me lyp punë. Po ju më zatit me që shefin tem që e kam, pi verës të më lu. Hajde, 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 hajde me punu, kom punë së dush. S'mu bëjshin punë dikur, thashani ju më dalë një dy herë në punë benzinin në Kosovë, kena pi kafe, e kena bo marrëveshje me Aronën. Më ka thonë bukën e kitë hek, punesën e hek, ullën e hek, së pare t'i opi, ishte në xhep të pastë edhe për shtëpi. Sa ki sahatin? 20 franga. Ja, kështu, po tham sa ki sahatin, se sa të paguhet sahatin. 20 franga, 20 franga më paguhet sahati. Sot zonë. I kom thonë unë edhe qëtu unë punoj, jem ërbap. Zanot, po. A e një, kur zanot, kur zanot. Unë, Shka ki me punu? shka të ka, unë burgijëm. Për pllaka i kom thonë, Ti s'di me shtru pllaka. Kur Pllaka s'di? s'di, a i ke thonë? a e hi ma frik më pshur në banjë tem. Po, krejt që shto është. Si vorre. Po, pse mi hek? Qa pllakë të më krise që i bën kup kup, a ke pa e shtraj për mi ta? Po ti e ki banjën si vorre, Bacabib. Ai po, nona dy herë rrëzu në banjo tonë. Po, u rrëzu shkëm i botër. Unë si hek, edhe ka e ke po me fugni me ketë, unë ja kum qitë. S'ki fuga, baca Bib. Ha. A e njeh atë njeri edhe atë një ai ty kujt të shku me punu. Po bre një që se një shqiptar i Kosovës. o. Më ka thonë kam firmë këtu, më ka thonë i kam 500 punëtor. Tetin e arpi Kosovës. Kush ku ka... Po ata s'di ka që unë për bërështjela ma largë, mu më tha që të ngati. Baca Bib, Herë, po a je marrë vesh? Po, dy saat, e kam u. Po, a i ki kallzu se e ki vllavin të mërë, baca Bib. Ja, ja, Her- si më Ja, ja, thërret foli unë me ta i her, baca Bib. Pse më më? Ma shtron Nëse ma ndaj prish kosh. punën ti. Faj një ti s'ki qef më po mirë. Pse prish unë e punë ty, më? S'di pse u zateta për unë. Po pse shaka me të prish unë e punë? I thua ti mëse merë, a, a, a. Jo, pasha Në zotin. kartierat për Kosovës, po du. Pasha zotin. Hish Martin, boll kum nejnë, që o boll keni mu ma ke përmen, ja kum nis, ja kum sy gjallimit, jo marrë me punu vetë në këtu. Edhe thonë, Do më thonë, të ka garantu punën e ki sigurt, bunesën, banesën, bukën, buken, udhën krejt. kejt. Me autobus i morë, Pi Kosovë, a? A, në ndash, s'ka der. Bollim tut në për Serbi. Po në ka shumë, shumë vetën. Që A është i sigurt për pare, mërë baca Bib, se Se unë s'pen, jo, nuk po di kush është ai. Me konë bile me folun e me ta, mi i thonë mos ma, a di mos ma muno vllavin e, e pja Po kanë pare ashtu më kishe marrë ti në punë tonë. Sa atë kum lutë, kur s'më ke Po marrë. nuk guxoj më baca Bib. Si e si e kum po, a ditë ku ka hinë, punë benzinit e kum po që nuk ka të dhe vërzi, e kum po që është pijanit, e kum po që sytë e gjallimit i ko. I ri ish, po ish, erba. Baca Bib, ti mas pore, një, s'ki drejt me punu. S'kam drejt me punu, bre. Mrena më Po ka je thonë. në zezën, Ua, mërë. mrena më ka thonë, nuk kontrolloj. Le mërë, baca Bib, a di shka bojnë firmat shqiptare, a di shka bojnë shqiptarët, ti marrë punëtorët e ti rrejt e ti marrë në qafë, ju premtojnë shumë atje, ju dalin në ryshi. Baca Bib, me konë që shkallajt kisha marrë unë në punë. Baca Bib, a një mirë është atë njeri? A mi jep, as mi jep, unë ngulna, unë shkullna. Nësë më shtu me kjo. Boli, më zë që me më halosë dita porësët. Të të mësone një tre ditë. Po më tjetër. E, A po të njohin ty, a? po bëre, gëm. Më rëndësi ti s'lypi kur gjumë. Shka bëj unë, a nxirë, as nxirë, a kom fitim, as kom fitim, ti graj biciklës, a shkon kjo. Motor është kjo. Shkon në kopsht, luj me fëmi, Ja, ja, në kop jam të shku unë me ble harë, jam të shko, shku. haj. Baca Bib, numrin tem e ki. Ua, s'thirë, Se jetë rruga. Kon ashtu, kisha thirë kur jem nisë për Kosovë, po hiq, s'thirë. S'jam bënxer për ty, te këtu. Hiq. A je i sigurt? Shumë. Me mro bllokin ky. S'ka shkam bën. Që mi durzët? Po ti s'ki punu kur një Tulla ishin, po ishin të nxehtë, a? Ti s'ki punu kur, o i lopa gjallë. Mësona! S'ka zanat që s'mësohet. Veç do të më koni interesu. Një bo syt, ha! Dorë ka kiqke. Jo, ti Unë e gjatë... vjerë zanotin, hajde. Në kohë po që ashtu ti e shet 6-7 franga rrogën e shet. E, tre muj ditë, pak pa u bo tre muj, që së kum llogarit në temën, Ha? 6, 6, 12, për pak së një mërrit 18, po, që tu ka 6, 17 që afruna. Shkoj rrit tre muj, kim ka primtu, më ka thonë shko rrit tre, Po. No, Shko rrit. apet, ha? po hajde apet, 6 muj këtu, 6 muj aty. Edhe nxjerrë sa ti që punon ton vit. Ti që më pagu rafnunga, ose pagu sen, por pashtë në xhep, në shtëpi, ha, të stash vjenë. Jo, jo, po të bim. Ha, Lajmërom ku e ki banesën e ku e ki ato. Ja, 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 hiq, s'du me të patë pare. S'ki nevojë. O baca Bib. Ha. Mos po t'lën me flet vend kesh në ikone e kësaj. Ja, ja, më ka primtu. A ki pare me vetë? Ka dy vetë, ka thonë me një sopë ma shumë, ma shumë sini. Dane, dy vetë me një sopë nuk o shumë, nuk o Ka da. banjën e keni aty, më ka thonë, ujë nxehtë kur s'nolet, televizorin, me internet, me kejt. Kushtet, ma mirë se shpitan. Kallzom ma ku e ki banesën. A ti shkam falit mu, He. ka mungën. Veç që jam larg familjes. Jo ma, Qaj. s'ka der, tre muaj ditë shkojnë sa Po jo orë. mëre për notën foli, unë me ku mirë për shtëpi. Po. Ja u kallzoj pare që më ka thonë për çdo ditë tjetër. Bile bile. Kur mrina këtu, duhet më prit, a ki pare me veti, me veti, pa shkon. Si më s'kish tha t'i japi. Avans, të ta kish Ku ka burri mirë, ku ka Kish më prona. ke dhonë kur që ashtu. Ku ka burri mirë, Po veç sa s'ja të mujt mora me se- të pa në pleqni një jetë tonë, s'kam pa të punu me të pa ta 7-8 vjet A, me ta të pa se në të- puna kanë se ka prish. Puna veç ka të ndrejmë, s'po më rakti. Qërë s'ja s'ka orë vllavi as me vjell. As me Ja, ja, rrejt. mirë, mirë. Ka ardhë me punu me gjallu, Ani, nuk koni ani, ani, E. ani. Hajt, Martin, nashta shimi, nashta nuk shimi. Po këmë nejtë bërë në 3 muj këto. Ani. Inshallah ja e pare, inshallah i del që shi ka thonë se jam tu shërbi. Inshallah jena shnosh, Qysh ka mas pore. Hajt. Selam të shpije bën. Ani, ani. Ma faj, ma i prisht, ma zemër prisht. S'ka qef me po mirë. A po shqenis jesë të e porë që Hëgjëm më më kartirat para njëra për shka, me më qu në Kosovë, Ky tani më më qu mu ka një franga, me thonë ti kum qu 100, ti kum qu 100, më s'po du më, bolke. Gjallë kjo, o daj me kum di që orë kur kam më vezë. Aha. Shka më lëmë mëre? Do është bënët vënët, për mu ma mirë, sa hoti hec. Unë jëm dollë me kë. Kur më ka thonë jëm dollë, bile 15 dakik për para. Ja shkruj unë atë, se s'ka ora, si kom fajën. A, ha që? Hajde. A, që kjo e? Hajde, hajde, mos më kqyr. A ti e? Hajde. Ha! Hajde se s'kena më. Edhe, që, hajt, dil. A me dalja? Ha! Kë, kë. Hajde. Kish konë Martini, kish plos, ha? Ai ka vjen. Po i po vide, po pas ma qil derën, a? A u ka duket vetja VIP-a, hajde. Po i më thash plak dita por. Hajde, hajde se s'kena më. O, mirë mirë, si she. A je mirë? I punë. Që ti? A je mirë? Qysh je? A je lodh? A u lodha she ki punë ta. Ka pak ti? A po shëllova fjetë e pramë. Po, mirë. Nej, një me. Flejm na shefa. Vas ki fajë, Jo valla derti shumë rroga, janë jo nga derti janë nena, nena. Të besh këtu. Edhe veni në amë dyqysh. Pse ke ardhur? Jo, ku unë ku marrë veç për punë, po ju që keni më nejtë këtu të një jetën. Jena mësona. Që kërë jot, ja. Mirë, po. A A nëse po do s'ku më ta vetë shit? heq atë në Kosovë, ai me familja vetë, këto. Me familje jena. Ha. Kajt jena këto. Kësme për ta blejë në shto. Po, po, e blen ti. Ha. Hajde bib, tash të qëtu fillon baushteli. Ah. Është i mshelum. Hin të hin. Ja, prit, prit, se s'kam qef një polë. Hajde më Ja, hec, ja, prej ti hec se si, si je. të hinë së burrav këtu, hajde. Ani, po në restoran, Prej, jo. thot, fa restoranti më që e baushteli ku është. Edhe deri në mshel të në heret. Ani, po... Li, li, e shef që unë... Që se unë, mojë. Ha. Le ka të kërën ta. Ha. Le. O, lu, dhe ti. Që ka pak. Apo di për shka ki orë tash ti këtu? Po me punu, me gjallu. Që ku e ki baushtelin? Që kjo është bashtilla. Që kjo është krejt. Shka je ka she. Po Kështu sa tash ke kemi marrë janë një këtu? spunës. Ma Nuk valla është që me- për të veti, Nuk po. është me rëndësi. Për sa me kry? Nuk është me rëndësi bi për sa me e krye që është mja bo. Në një po për ty, Kështu kimi unë janë unë nis. unë menoj për ty, she. Ani, Sa ma shpejt me kry për ty, ma Ani, mirë ani, se kështu zë mirë. punë tjetër. ani, ani, hajde, qërë. Shto është altafne. Aha. Kimi i marrë 6 copa, kimi i pro knej, kimi e rashu qatë dhe. Po, bra, janë qilë qatë bager. Ja, ja, bagerat nuk dhezën. S'ki nevojë me prek bagerin. Me shka mi bojtë? Bagerat janë veç për reklam këto mu pa. Me shka mi bojtë? Me dorë. Po këtu hekër, o, shef. Ngehi, lidhi me shpanceta ngehi. Ngehi se ngehi nuk, nuk janë shumë të rona. Zbesoj. Ah. Gjashtë që atje, e gjashtë që atje. Atë edhe këtë dhe që ky Romuni këtu, Romun është. Ky është shefi yti. Kur s'jam unë këtu është ky, ky është shef mas shefi. O, bo, anë, anë. E vetë këta shaki me bo, O, kry. e rashën i venin, që e shërë këshërë. Ciao! Po, në, po, në, ati piska. Jo, jo, ti, jo. Ky S'ka më piska ne ty, kom. ti, këtina, ja, asi, asi fjalë. Ky është. Aha. Vazhdo, haj, haj. Ja, që? Haj, haj. Hajde, po, në. Vazhdo. Hajde, shef. He, ku? Shkojmë pikë ka një kafe, rrim, e hom ka një kifte, e marr një Red Bull e marr me vete. Po, ti halos ja keni spons, marr far kafe, e ka do me pi, marr bi. Puns, të kallzova. Dhau ka mu rashit kejt, shaltafnet kimi qit në vend A s'po vetin pina ku tash. kafe njëherë? Jo, jo, nuk ka kafe. A një bukën shëbje. A se ki marr bukën me vete, ja? Jo, pse me marr me vete, është ku me marr me vete, unë me gru si më këtu, kush me më gatu? mua? Çantën, bib, të kam kallzu, në Kosovë kam kallzu. Çantën në shtëpinë, pashtetën, bukën, sallama shka merr, këtë senet me veti, këtu nuk shkojmë në restoranta. Jo të bëj gore me mu se po më she plak, po do më she gare. Jo, jo, nuk jam unë këtë bëj gore. Kur na kon në Kosovë, kur na zatit bashk, më ke lut, më ke thonë hajde, se të du ka punëtor e mirë, thonë sy një punëtor të mirë. që janë gjallnika. Po, po, ti e ka shirë si e punëtor. E, më tha, buka s'hahet në restoran, një ditë pasul, një ditë gullash, gjyveç, musa, kitë të më Kosovë, ti. Në Kosovë hahet buka në restorant, jo këtu. Unë e ty në Kosovë të kam thonë. Këtu nuk hahet buka në restorant. Këtu me bo me shku me hangër bukë në restorant, kushton sa një ditë punë. Kështu të punu. A në po sot pas në me tonë. Vazhdo. Ja, diçka bile se. Ja, nuk kam ngo. Nuk kam ngo, kam me shku në baushtel tjetër, i kam punëtor tjerë të më prit, kam me shku mi kontrollu ata. Vazhdo. Të kallzova, shaltofnet anena, gjasht anena, gjasht nena, dhe në rashit, edhe... Amle. Qysh me të lanë? Me të qafë për lere. Ik, ma që s'ki nevojë me më qafë, largo këqyri punë tua. Po në, nëse e ba punën mirë, qafi. Mos tani. Të dua shef. Ha. Ngëm që më thot, po të jopi fjalën. Për dy javë. Deri tash, unë i kisha qit shaltofnet me pakon. Kapi shaltofnet e lej fjalë. Për dy javë. Hajde, hajde. Hec. Ki mu do i knasht me mu Ani, mirë shumë, haj. Edhe nga shka po të thom. Unë e këmë, po të japi fjalën. Unë e këmë punu sa tre vetë. Ani, tonë thëjnë që ashtu. Haj, haj, që Haj, që. Nisja, haj. Po të kqyri ti që rresh. Ktheu. Ti të shkresh, të bëjmë Haj. një Unë e pshili, unë e pshili. Haj. Ja, ma këto s'po levret kam. Ja, që s'ka shumë të me qu. Jo, mos, mos më thasë të sen, mos. Jo, këto s'ka birë në unë që i qënë, ha. Katër vetë më konë, he. S'po levret që, mos mora gabim edhe unë. Shka më tha, më. Ha! ha! Që tu, i kum ni edhe në Kosovë që pëthishin, Shaltofte, a shake. Që tu më ka thonë mi bo. Një ka një, dita hec. Hey, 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 hey. Ta ba, hey. Hey. Was machst du? Das ist alles falsch. Schau da. Ja, Deponiere dort hinten. Nein, komm, wir müssen da das ganze Erdmaterial da über auf die Mauer ran. Aha. Schau da, da ist dein Material. Nein, das ist nicht richtig da. Wer hat dich da hergebracht? Ja, se Verdammt ma me nochmal. ma rikti unë. Von wo bist du Po überhaupt? e marr, qysh je ti, e mirë. Hey, Hajde shtash, hajde rahat. Verdammt nochmal, das ist nicht normal. Du. Komm, schau da. Mit dem da, das Material, da hinten alles. Po, po, më kallzoi shefi. Tha kanë me ardhë kamionat me zollë me mush, tani kanë me nabiot, me kësi, me, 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 me valok, tani tha e qisëm zollën një herë tim, tani e qisëm zollën tesh, asfaltin fund. A je ma ti këtu ti, a? A je ma familja e vetë kjo? Was Familie? Hey, los, du bist da zum Ja, ma, Arbeiten. ma, ma, nuk shoj. Nein, du machst alles falsch da. Du bist nur am bla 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 Okay. und, und alles falsch So, machen. Chirurg. Nein, schau da, gib mir da. O, na, një pak. Sa po paguasha me dita me mujë, ki që ki. A paguan sigurisht. Erzählst du, Kopf, verdammt. Që që, Jemi do. a që që, ja, ja, më se prekti, ku ke gjëri rip ti prishësh, unë i më prish, ka i më prish, mas, ja se i ruj unë e tri. Ta që që ko, ta është i vi, boj, kej. Du bist nicht normal, du. Kopf, verdammt nochmal. Që tu më tha i shefi, boj, krejt, që të shaltofne. Që e bët? Pianisti ja kum nis një epi ma të voglës, e ma të mollën të Nein. nëzinë. Los! Nein, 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 Ja, nein, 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 nein. Ka një oba. Weg, weg, weg mit dir Scheiße, Kopf, verdammt nochmal. Los mal. Nga më pa, më stanin për mu. Schau mal. Ha, Das da. ha, pu. Da her, das Material, alles in Mur, Mur. Hopp, Po, grad, pesha zidin. zack. E shka me bo unë? Material, da, schau mal, mit dir da. Schön hintere, zieh, so. Die ganze Material hintere. Aha, Komm da. aha. Komm. Pikoj Hopp. ti, Hure Schafsäckel da, komm. pikoj ti. Ei, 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 das ist, die kannst du nicht E brauchen. më shoj unë. Die kannst du nicht brauchen. Nunën die- mos ma shoj. Ja, scheisse. A i të një? Was willst du mit dem machen jetzt, Kopf, verdammt nochmal? Den musst du irgendwo Unë të her. të të njëru, po më linë më fëmi, Schau da. jo, këtu prishës Das ti Material, po më shoj. alles grad, so hintere. So, das Material. Shë ku më maru këtu zgrada? O bac, a vjen uji verës këtu? Ich weiß nicht, was der erzählt hat. Hm? Den kannst du nicht brauchen. Vë, uji, uji, po Ich thëma vjen. muss, da, ich muss den Chef anrufen. Zërë kanalizimi, jo. I sholla nuk shparthen. Që tu po thu me punu una, po? Da kann nicht sein, Kopf, verdammt nochmal. Po i bon të ardhëj, ke? Alles hintere, hintere. Ich telefoniere sofort, Chef, die kann man gar nicht brauchen da. Po në Hintere. bager nuk jam, a bac. Kopf, verdammt nochmal. Hey, den kannst du nicht brauchen da, den Typ da. Kopf, verdammt nochmal. Nein, das ist ja fa falsche Seite. Hintere, hintere, nicht Po, vorne. po, po. Hintere. Ja, ei. Rrete Nein. unë gjubat. Nein, Unë ti, unë gju, unë e kry këtë. Nein, dem, den kannst du nicht zuschauen. Schau mal. Da, die Material da hinten. Schau mal. Hey. Schau mal, da hinten. Alles retour. So, komplett hinten. Komplett hinten. Nein. Komplet këtu kom Ich habe den Chef schon telefoniert, gell? Nein, den kannst du nicht brauchen. Gam. A ka peshq që të bën që të rekë? Marak i kam. Peshq, ka. Ich wollte fertig machen, machen, na. die Baustelle so. Ha? Was? Peshq që po tham a ka. Në rekë be, peshq që me zonë. Und Helm, der, der muss. E, kam që të pësën e boj. Nein, Ja, der was? muss. Nein, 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 der muss weg. Guri. Der muss weg da. Ja, me mrok, me mrok gurin kry, ta doj kry gurin për gjysht. Ja, Die Kappe muss weg, du musst einen Helm anlegen. në në. Ei, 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 du bist nicht. O, ma bë halal, me bac. Ma bë halal, se. Du bist nicht normal. Nein, ich hoffe. Ngëm, bac, ngëm. Unë gjë pije një cigare kështu lirisht, 2, 3. Ja. Ngëm, unë edhe për ty punoj, kur vje shefi, besën për të hapi, i thëmë që, shka po punoj, ke ky, unë nuk kalzoj që ti mish po rredur në xhepa. Mos tanin, se s'jam as i shqiptari, unë, nuk shti. Mos tanin, bac. Ja, so, retour. Ah? Retour mit dem Material, retour. Po dhe po, krejt, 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 kom e pështi te në zitë kësmet. Veç ngëm, që ta ceva, po kupin, del muti për mi tani. Nein, das ist also, da kannst du nicht brauchen. Den Ah, kannst das du nicht kam brauchen. zu Hause, Wir werden ja, heute nicht fertig. Du. A disa Wir kam sa werden heute hati. nicht fertig. Nein. Ah? Heute muss fertig. Po po atmosferë kom e bo këtu. Muss fertig die Material da. 500 franga ta kom sa hatin që ky. Që? Ha, më pa, si më pa t'javër. Plus jam pa letra, pa sigurim, as paguj kur gjo. Kejt parët në gjepi ma. Kur shkoj në Kosovë, knosh në zhivati. Ti këtu këputush. Më do kështë tha ti e Romun. Chef telefoniere da Gott nicht. Çfarë na cije më Romun? Heute fertig. Ah, Habib, Habib. Ja, be, më ljo, si më ljo. Ai. Ja, ja. Ja, Pa, se më kallzoj ai djali. oj, s'marr ke Nuk e vesh. kisha pas bo. Ti bëj më nuna temën, edhe punën tem, më e kum krymin e herë që më thohë. Kallzoj, Ato i kallzoj boj ai. ta ketë, po Nga ta këti, ti, këti bojtë, që ato se të thasha. Shush i bojtë. me dur ti me zhak, më dha. Ta unë e bëhe bu, unë e vish deshta me të provu o burr, hajde, hajde se për sot mund të ki bo. Tash ta këshyrim ditëve tjera. Pse? Tash ta provojmë nesër burr, jena apet aty. Kom punu me shme, shaj kom Tre mujt kam kallzu, Si tre shpitan. muj e këtu. Si shpitan, Ani, Allah si këtu. mirë shtame. si Magari i kusuri. madh je. Kom qef, kom qef, Hajde. me, me morë porën me njerës me Ani, Allah. ani, halal Se këtu. të shpia kom jau që, Po, ani, mirë. bukë fëmijëve kom Ani, jau. mirë, po, mirë. Hajde, po shkojnë në mbunesë. E ju më dhe këtu më njësha. Po. Dhe bukë më për më më kështë kështu. Ta bi nesër. A, los kjo nga bukë se da? Ja, ja, sa më ku mos disha ku më shku me marr, pa bukë vëlla jem. Një kakull. A mund është deri nesër me prit? Jogurt. Ja, ja, s'ma vish me bo një jetë me një minutë tani. Hajde se po këshyrim. Hajde se të bina i san. Tash ti Buk, berëm një dyner të mirë, be, mase këtu kom një. dyner, Shka merr ma të turqit. I bojnë të mirë, djeks. qeks, edhe be ma një, një kakull, 2 litra, edhe një jogurt. 2 litra Coca-Cola dhe jogurt. Po. Qy- Mos pritofsh, ka të hi, ka të kthehesh. Qysh do e bot? Jo, Ja, ja. ka të kthehesh. Apo do Coca-Cola apo do jogurt? Cilën dushë, po hajtë, ndoshtë, se po du me të kërsy. Ka të kthehesh hin me nej market, bliju me sene mandarina, portokolla, mulla i kamara. Një gjysmë me No, të katër boll del. Hajde. Hajde. Ana, ha. Tash ti, Shkona tash. tash ti kam e çu ti me flejt, dy vetë jeni me një dhomë, të kam Do, kallzu edhe në do, Kosovë, do, qysh se kam për thonë në muhabet. Kosovë nuk ndryshon asnjë sen. Ani, ani, ja, e ditë kum po. Krejt senet, qysh kam thonë atje. Jam i bindur. Dy vetë, në tjera vene i kam ka 12 vetë flen me një dhomë. E sakt, a peshe, nuk të rraj, se unë i kam dy gisht ftyrë. Eh. Nuk të rraj, mund është me vetë kanë dush për mu, që si shefi, në kanë të ntargaut Se nuk vjetë, ka. kërkon se kom vetë, ba, ty të kom bisu, kry. Se më Vetë për mu, Po ja, se s'jam gru, me shef, vetë ato ato. si mu, nuk mund është me gjetë, kërkon. Qëm të shej po Qysh të kam thonë në Kosovë, që ato Sa sene i i aty ki... që kom e fitë të shqiptare? Ja, Romon është, O, bas, Romon gjithë është. Ja, s'ka dhe është i mirë. Ah. Pa, pa. Ah. Pak ka pak natën. Ja, valla. ja, ba është gjallë i mirë. Hajde, hajde, se po na i go. Park, fle, Hajde. nuk asi. Hajde. A? Hajde. Hajde se kështu ashtu ki mu bo kur ti bësh dy javë ki mu bo Mja nis mu prek edhe ti me ta. Hajde. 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 E, e, po gjallë i mirë të kake. Hajde bra burr më. Po, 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 e kam këtu, e kam e vllavin, amo, kur hojnë se kom po, po, s'kam Po le bra burr mos më fol për familje se s'o kam intereson. Ja, bre, po ngëm, mas jena shqiptare, po të bisoj, e... Nga më sa po të them që, që 34 vjetë në Zvicër, kur s'ma ka pi, kur lok s'ma ka. Tash ka ardhë koha, tash e ki kohën, mundësi ti dhash, mundësi ti bona, Baustellen ta dhash, tash ti veç kimi gra punës edhe mos mu bo për kërkan mo. Ja, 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 mo. Tash ti i ki senet tua. Me i nuk ti ti, mo. Veç mi kallzu që edhe unë muj, edhe unë di, edhe unë guxoj. Veç më shoj se shihesh se je punëtor, shihesh se ta dën punën. Veç më shoj punën. S'kom pas ku me kallzu. Po, 3 muj ditë milioner. A vlla ja, miliona ti ko. Miliona me këtë familje. Ai ka punu shumë. Me këtë familje në këtu, kur s'm ka nimu, as mu as një vetmi. Ani, hajde. Ju ka nimu tonë që të kënu për të Ani, hajde, hajde, hajde. I poshtër, edhe nga e kom nem, se nashta o kesh me fol njeri për vlla, po kur o vllavi i poshtër, o, çka ki me bo? Mos e thuj vllau ashtu se s'ban. Po ashtu ti që s'pjan gjes, s'pjan gjes, që të shka ko, që e bas ti të ka kiri amanet po t'lo. Mos u bëj keq për tonë, si mos keq për tonë, për kërkon si. Për natit të vllaut, po në fort, bani sanet, edhe grahi... Ti 7 milion në firmë tonë e mojën men, ja ku më ta zdrit ftyrën, ja ku më përmen që të rajon une, ja, ja, ja që thonë vitit Habib. Që se njerëz më vynë mu, ah. që do të fort që ti. Që të këna me flejt? Halal po. Qëto tash ti ki me flejt, Hajde, kjo është dhoma, Kështu e ki tavolinën. Ha? Qyre, fshinjësen e ki kështu, e fshin pak vendin, se nashta apo din, e ki pak, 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 s'ka dert, po, amo dy vetë jeni, ha? Dy vetë, se në tjera venat kallzova, 12 flejnë. Nuk është veni ma i madh si shtu, 12 flejnë. Qyre tavolinën këtu han buk, Qëtu me karrik s'ki po kurrik ulesh kështu. Ja, bes po gole se hanë kom. Që aty ku ka shonki? Po, që aty e kini farë shonki, kështu, dy vetë keni me flejnë kështu, Aty që po pëlqen. Sot dëni. Po pëlqen se këtu i paska siguresat. Me po mu në notën rima pe kallça vet. Ah, bravo. Edhe kjo është ide e mirë, që Edhe s'u ka gëmë, kuptuar. edhe po pëlqen se soba ku ka e vogël, s'më vjen rima shtrejt. Munësh, munësh edhe me montu këtë këtë dritën këtu. Ja, nëse po, s'të di, lën di, kjo mund të di se ku panu, te, te i zjoj tre muj ku mor zanat për rrimë. Di me, me Bravo. lidh këtu. E, Si kjo tash ti shtëpia jotja është. Me rumunin je këtu. Anë. Nashta pak, pak ngusht. E ke Ja, s'ka po, gol, nuk s'ka ka gol, s'ka problem. menaxh. Apo din. Vish më është më afro Si në kjo- si. Një jok dërmeo, për shkak të noza, midisi. Që ta kam ble jaknën e mirë, e shtrën jaknën, flen, pantoll si jastek, i mon për punë. Po, po, është i njënën për kucë, është i të kryt njënën të këtu në Se edhe rumuni që shtu flen, edhe ai i shtrën teshat, flen teshat veta. Nuk ka problem, kjo e vendin për kapuç do e ki. Anë, Mirë. faleminderit. Shku sa han frapez, Po, me shtru për me honë. që kjo si shtëpia jotja tash bëhet. Kërë i bas, faleminderit shumë. Ko, Çfarë tash e ki? Vicia edhe banjë mulo. Mu la, la është një herë një javë. E kena kolektiv, e kena një farë dhome, që aty jeni 36 vetë, keni mu la këtë prej heri. Këtë për një herë Ton, desha. ton për një herë, desh, se kër jo ka folë zoti. Ja, me bas. S'ka dert, se këtë mashki janë, e, s'ka lidhe, pra atë unë jam më të vogël, jam më të madh. S'ka pjerdhe hiç kësa. Po, që aty e keni. Anë, do. A u këj? Anë, anë. E, Milo teshat, Mi la teshat në Kosovë isha një lanë. Ha, e bas, ha, s'ka. Hajde, natën e mirë. Natën e mirë. Inshallah flan mirë. Po, po, unë Sa më flej. dhe nesër? Në gjashtë në vit marrë nesër. Ose jo, ja, din tash Baustellin. S'pëdi me me bac, unë përveç se kom gojë, po po tu na po të vanu na. Hajtë se këshyri, nesër në gjashtë vjet marrë në shtu, në gjashtë. Ha, Ata kam kallzu orarin. Në gjashtë fillon puna, po. deri sa të marrën puna. Kur të marrën 8, 9. për sot e ikna është me mu. Jo, mot e ki bo, sot e ki bo mot. Ha, Më ka kallzu ai djali sot e ki bo mot. nash. Ha, Na bo halal se vzdita. Aj, nam. Ti pas kanë qelë mitë, mëre. Shumë e bo, mëre, unë. As dritë s'pas ka, e në dhe zotit, ka ka. Masi pa pora, për shnash. Ku ka gjo me kresë të natën, pas në më mërdhin. Inshallah s'vjen ai Romuni. Që të tha më shtri. Shtri, më këta. E u Habib, e. Uj, pa kush më thërka. Alo. O, po, po, mirë, mirë. Jo, jeni mirë? Po. Po pa e kryta për sot. Ja, po let. Po, veç kum fshi sot. Do korridore, do të bunesa qështu. Po, edhe nesër kom punë që aty të në të këshyrë. Ja, mirë. Ja, la mirë më karo. Ja, po, për marak. Po, po, edhe hoja e mirë. Sot hangën pasule e gru. Fëmija shanë të bo? A? Tulo? Ani, ani. Ani. Që shoku, ha? Edhe këtu vratë, vëlla. Vratë po but. Në kuftë. Ti shkej të bo? Ani, begru, ani. Ani, ani. Këtë motrat i paske pru aty, ha? Ani. Selam bën një. Ja pa hala njëherë. E gru, dita e para, ku ku pare me njëherë, në unë një këshanës se marrë me mledhë pare këtu në mulla. Ja, ja. Ja, mas, ti jap tha çdo dy javë. Çdo dy javë ta jap tha rrugën, ky ish i mirë, tha s'ta, s'ta jap muj për muj, po çdo dy javë. Po. Po nona sot të po? Më Ja më thi, po më thirrin be këtu se të nejt, ani po the për mu. Qysh me pështy? Mos e bëj poshtër, mos e bëj përdesus, qysh me pështy nonën për ty? Ja, s'jem të hek për kurgjone. Si në shpi, si me të pos ty, që veç që s'të kam ty që të. Që e tash, po të lëshoj kamerën, po ngam, se nuk më bëj ka se vorë, s'po ka boll, që tu e pinesë të një fulë me, edhe bateri s'kam shumë. Haj. Ah, me gru me ditë ku jam unë. Ti pasoj se janë i nonës, janë i... Pasoj në jërë. E porosita Range Roverin e ri. Pa burr dizel ai, edhe s'më kryke punë. Sa është ai 5 litër, 6 litër, sa? Po dizel, atë që 3000 kubik e mora, e çova të nesërmit e ktheva apet e mora 5000 të njëjtin. S'më kryke punë o burr ai, edhe një me kur deshte me ngre në sen, nuk nuk më ngre këtë aman. Ta 3000 kubik burr ta thirr. Pse s'po kqyr Porsche e kam marrë qashtu unë tren. A e more qatë Porsche E mora Porsche. Qysh dul? Uuuu. E marakit është. Provo merre. Sa të bon? Vallaj, dikun afër, afër 300 po. po. Ama, ama më ka dalë shumë e mirë, më ka dalë shumë e mirë e marakit. Thash ta marr këtë xhipin Rolls Royce-in e ri. Thash ta marr këtë. Uu, mos e le. Po. Mos e lësho. Po. Mos e lësho, gjys milioni. Hajtë se sa të punojmë të budallët për ne mirë i kena po, punë, mos tani. Ysh, ja. A jam ka bova ki. Mm. I ku marr një dy, një dy hajvona pitena. Ku ku non, pa një me ishin të lëndë mas. Ata budall janë mësuar. Që gjashtë muj ditë jam të i majtë në zezë. Si po vjen puna rrogës, po më thojnë, shef, rrogën, Po i thonë, mori, ja u kom çu baballarëve tu. Po, po, thuj se jau dha parë, thuj se ju i leni rrugave. Po i harxhoni, e thash. Po i harxhoni. Në Kosovë, thuj, jau shej poshtë, unë. Thash, po ja, ja kom çu në Kosovë. Edhe kanë met pa mbushje. Si është jam t'jau ba edhe unë. Ata, edhe tash ku ti vjen e vakti i përzon edhe ditën e mirë. Si është jam t'jau ba edhe unë. Pi, ha, jo marrë po gjajnë shë tash ti mase i kanë çu vizat pi Kosovë, merë, që se hamalla sa të dush. A e bët që si të lamë. Ndim sa borë, pi, kur po vinë këtu. Katastrof, as gjuhë, as sen, veç shka ti thush si lova, bor, si magar, hajt, po, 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 po. Po, tremin edhe punëtor ti. S'po marrin vesh për gjatë. A i blete banesat në Prishtinë? Po i kam marrë. A e more penthouse-in? E kam marrë. Sa të bo? Një milion. Një milion. Bravo. Bravo. Jam të thonë, sa ti kena këta magar, bur, na bëjmë pare si mund të. I me t'jap edhe që ato 2000 franga për qato. Hajt bre burr mos u ngushtë se ke jo, hajt se ka, ka ku, ka ku. Mere, burr, t'jap edhe që ato 2000 franga se... Ha, dhe marr, faleminderit, të rri nera. Kafe që ato një gjinëm. Anë. Po, ma që Hajt se ti, ti kry, ti kry, ti, ti marr, këshyrim, ti, ti rezervoj edhe ty ato dy atje. O, bo, bo. Në Tiranë, në Tiranë se më po të thonë. Edhe aty. Nalë. Ato të marakit kanë me dalë. Eu, Edhe pindreshin mirë, o, edhe lirë të na. po, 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 po. Pare në zgjidhje. Inshallah nuk ndodh ndaj tërmet a naj sen se shumë jam katutna. Penthouse-at nelt burr. Shumë nelt. Nuk po se bim. Pisho si miza njerëz të poshtë atje. Bim podrom tha, s'ka gajle. Hajde ma gëzuar. Hajde më gëzua. Hajde se u knaqëm. Sot ka magare që është. Hajde. Hajde, hajde. Ata që shpejtoj, unë kom pushu, po, kom fjetë. Po. Jem knaqë tybe. Pak më është, po ndosht. Bib jetëm jetëm bo shumë stres. Pse? Qëre, se po do të m'ju mësue, po do të m'ju kallzu. Po, ani, po fillimi është tire, daj më tani. Ta ma herët bëj shkon fillimi, bre burr, ta ma herët. Menoni pak edhe për mu, se nuk jam të mujtë m'ju majt 30 e sa vetjini, nuk jam ka mujtë m'ju majt në kry. S'ki faj, Në qëtë banes kena ardhë. Po, për shë. Që kjo është banes. E ju t'ja? E jemja është. A, pa Kjo ka mu renovu, nuk është me rëndësi bib. Nuk është me rëndësi bib. Kjo ka mu renovu krejt komplet. Mu bon shuj. Po. He. Po, po. Po, po, punëtorët aty janë. Po, po, krejt janë atje. Hajtë se ja kam këtë hamallin me vetin, mujsha me... Ha. Hajtë se nimi ma vën. E jo, shef. Ngëm. A e ke ly me material tonë në me... Nuk është e lyme, ka mu ly banesa. A, Krejt çdo material, sene. a ke bli? Krejt është hazër. Si shumë të shefe, më Krejt të çdo, shta e ke krejt marrë çdo shtrejt. bëllëk. A? Ki me e marr me e xerr jashtë. Po, a? Shuj, kur të foli unë e shuj. O, kërë, po më kallaj, o kjo? E xerr jashtë e shet në bus. Vjen kamioni tjetër, vjen ai punëtori tjetër i merr. Aha. I shen. Shë këmë e bonë, është? Shta, Shë, kjo? ki me e shit në bus. Nuk është më rëndësi shka unë, ti ki me e marr. A vjen ajo vilushkori? Kush? Në vilush. Me që se kjo kjo gjëra Ta, unë. nuk kena na... Allah, shef, nuk e... A? E, që e di qysh? Që ata dytën, që ata dytën e kena, a këta të parën se Që, kena. që, që? Kape me shpinë, qërë. Po, po, Këtë ja, ja, kallaj shpinë, është. po. E merr e xerr jashtë. Aha. Këto sene i pastron. Veni ka mu ly, ka mi ardhë ngjyrë e re, a brib. E bardhë. Am let fuli. Llustera, Am let kanë fuli. mu nrru. Am let fuli, diçka. është. Fol. Sot, po du që të sëbë ta lyj unë pa pare këto për qef të. Ani. Veç që të kam shef më. Që është njerëz të mirë më duhen mu. Faleminderit. ngam. Sa ma shumë punoj ti, unë e qash ma shumë bloka marrej. Normal. Hiq mos tani. Gam, edhe diçka. Pa kështu në i pora, ama se jo mi të nga. ha. Sa më fundi mujta? Jo, s'o funi muaj, po ti pa të Ani? thonë që t'jap çdo dy javë. A He, pa? fol. Ah. Që po. Ape ata? A kanë ardhë ata tjertë? Hajtë merre Romon të shko. Ha. S'po punoj që ta romon Ha. hiq. Nga mu, në shqiptar s'ka. Në me jena pak nervoz, po punën e bojnë. Mu të bani edhe ju. Shka me bo? Ata janë shumë punëtyrë. Ngëm të pore, bre. Nuk më fundi mujt, bib. O s'kum hongër buka për sëndër, o s'po di Hajt kush se- më blije, se se jas. Bukun e nuk muj me të dhonë, ti dush bukën me ble Po, vetë, po, po, re, po ndosh s'po një kum marë. shka. Ani se ti dho kur të kryet muji. Edhe nuk ti dho ty se ti i harxhon i lën rrugave. Ti shej në Kosovë. Shka ku me bo tani shtë sëndër? Këto cajva kimi mshel. Ka mi ardhë gips. Një herë mas pari. Po një herë ki me e pastru krejt komplet. Me qelë vene? Krejt komplet, së kër me gume lipi. Anë. Krejt pastër me Are kon. me guh, nevojë edhe, edhe ta, ta, ta lipi me guh. Atëherë. Këto maqinat lomi, sa po. Edhe këto mashinat lamjes i merr në bus. O, këtu, o, është mashallah. 250. Që, që, që për plosë? Oh, mo. Ha, I shet në bus, vjen tjetri i merr. O, krysh. Kit ven, a din me nu pllaka? po, u bë që shështë, unë banjës tem, vetëm gjës. A ja kin gjitë mira? Po, more, ja, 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 me, me, me vinkëll. E. Keti qes mirë. Shikja onë ka marrë. A ti qes të në tu, ke? Shikja onë Po, ka po, marrë. më se çka material me blit pllaka të reja. Kështu ashtu kam i ble. Ani, a Ti ki merr mo mu. treja. A merr mu, Ti ki me shtynë bo. në pazar. Ti ki me bo. Ti marr mali, Po, Jo, jo, oshe. hajt ti mos u marakos ti për atë punë. Mos tani. Po, krysh. Gjyrët kanë marrë treja. Shta gjo ma ti fej! Edhe ato kimi i thuj kanë marrë treja, po mos e thash tash. A. Masanej. O, krysh. O, krysh. Do më thonë këtë vend me e bo Shta shtikera. edhe nuk tham mo. Ja, s'ka nevojë. Një herë më thonë në kry. Shta shtikera të msheli. Shtekirat mos mi mshel. Pse? Shtekirat me lipak. Anash, për kur ta lysh venin mos mi zhry shtekirat. A më Se jep që të kemë. T'ja që i fëmijë. le se këta kjerë I kom fëmijë e vogël. Fëmijëve të mi është, ti mos u merr me atë. Tjetër kerr merr ti. O kryshe, që ke drejtë për punoj ka shtë nalë. Ki me nrru. Edhe llosterin ki me nrru. Po, ke gjë nuk të Krejt di- sajnet e, kështu, në rrymë punoj. këto kanë me flejt për mbi 20 vjet në qitë E dhobë. kom marrë zanatin të imrija. A? A po veti? Ha. Sa dhobë madhe ki veç dy vet jeni. Krejt që cop 20 vjet kanë me flejt. Qëre shef, kur të bëhën 3 sahat, këta e ki jo të pastrume, po e ki të lymet, në rejt, bo me gati, veç i bje punë. Dy ditë unë jam të t'i thonë jo 3 sahat. Dy ditë i ki punë kështu. Po, po, ore, Mas ki dy punë. ditëve krejt me Pi mi e konveni ki i qëta. pashllajs. Dash di më ndesh mos ma di. Ani, mirë. Të kallzova, që si më vynë mu, që si magarë si ti. Kuku për tja. Ha. Hajt, hajt. Aj, nuk shkëm gjithë. E, kur të kërua që shto është. Ven me ardhë. Mi jemi gjyksin që katër mashkin, shpe kom për pjetë, lu, hala luj PlayStation. 5, po më thënë blema, se s'po bon katë që mo. Unë i marrë plishni këtu me shky billën, e ky më ngjitë për faqe. Me më thonë magar, bodall. E vlat ka s'po të qeshin, familje, edhe atë që ta di. S'pe një e që në më shvitës të kaka. Allah? O, ca vi? O, Martino, ku je bre? O, ca vi, pa, jo dhe më. Jo, për çfarë? Ku je bre, vlla, jam i mirë. Qe në punë. Po, ku je bre, pa ca vi, për gati një muj ditë në për Zvicër, së lajmërove. Qe, qe, veç edhe pak, që tash pe krye edhe jam tu shku në restoran me hongër bukë. O, Aha. e që që të kaluar? Mirë, për marak, dy herë në ditë bukë, sa ba, po vje po merr të banesa, bile bile po të kallzoj drejt, kum, kum zonë me shti hile, se po është i mvorë për mije kë. E, unë s'po quhna, po vjen, ka dalë, po më një që ma prish gjumën, po tu të që pi piskasa, në sen pja la punën në gjumë. Për së lajmërove heq, Valla, i po i angazhu me puna, Martin qëtu, e ku ka të thonë mas pari, po më qënë kafe, po hom, ka një kifle, po rrim, po bëjmë muhabet aty, edhe, ku, ku ke, i kish keq punë me vllazni, o më të fol keq për vllazni të vetë. S'ka rahat, Martin, kërkon, veç unë të që qëna mirë. A një që shpeshore, që shpo kalore? Dy herë ish plagu me vllazni ke. Po, amo kë, s'kish pas faj, vllaznia vetë të këshyrë për hisë, për, për shtë me ja marrë tukën, me ja marrë asi. Tha, be, kum bo, mos shkoj, tha, në Kosovë. Kish blenë në Shqipni ven, Shëngjin. A ca bim? I kum dhe, tha, tre orë zollë, as i plozh. A je për shtatë, mërë, që shpo do këtë Zvicra? Mirë, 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 ja, mirë edhe me punën, me këtë. Po s'pe kam punën e ronë. Stiropol jem të bojt. A? Po, po, që, tresh, bile, ja, as pes, që s'po m'le. A një shëshërë, më, shëshërë, e me pare me sene, që shpo? Mi ka dhonë, për mujin e parë mi ka dhonë krejt, bile më ka dhonë edhe diçka kështu bakshish, një 400 franga, tha, merë, unë ju, aj po, unë shty, aj shty, unë shty, dikur thash, hajde pe marrë. Thash, vish më me halal, se kam qef me njerë, ti e di mo, Martin. E qështu. Ti del marë burrë në e dit, del në e dit. Alo? A? Po tham, del në e dit marë burra, Po, vjet, po, marë. po, po. Ha, je mirë, pa ca Po, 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 po. Këtu të grojshin kjerë shumë, me, me, i kishin me sop, me plen, me sen. E ftim, po më the. Aha. A ne, e, therë, therë në e dit pim kafe, marë pa ca vim në e qështunën, e. I se valla dilën po dal, po dilën asë një njeri këtu, e kum sullën pi bunese të këte të një tankështjell, pi thëshin, punë benzinit, po dal, po pi kafe shty, po rri, po bëj muhabet, po veç vet. Me nanën fola sot, kur që është si është smut është nana, valla. Oh, Po, e, tha së më ka thirë biba hesha, së le mru hesha. edhe pas ka rrejt. Edhe Martin. Pas ka rrejt se për çdo natë po foli me ta. Ajo më tha së më ka thirë hesha. Po si nona, mo edhe ajo po harron edhe çka po thot. Urallo, s'po din. Ane, ane, Pi pështjellëm, kur po fol me mu, po tha, a Martin. Po po vjen noti. Edhe në Kosovë vish ty të përmend, edhe këtu a Martin, kur të fol me ty po the ka o bib, çka ke me bonën e. E ç'i ti familjen? Mirë, e rahat shnosh, mirë. Allah Martin, ma bë halal që po të shtin ashtu pak një noti, po sa po fitoj unë që të që jo morë, ti, ti 6 muaj me punu s'më fiton. Se ty s'jesin, dush me punu asi. Shëshërë, mërë, pa Faktura, sen, unë e heq, valla. Edhe ma ka gjetë banesën, a, banesën, Martin, me pas far banese, e kam. O? Kur që këtë thiri me kumirë. A ne marrë shëshërë, pa ca po gëzova, pa shazotë. Ja, një herë më tha vetë i dyti, po ma ka gjetë një kësi rebras një krevet, veç vetë jam aty me pasqyra, aty e kam banjën në dhëmë, pa dalë heq në korridor. O, U i nxehtë në shëshërë, valla, shëshërë. Kodën e kisha aty me drita, e u knu që, Shëshërë, pa ca po më vjen mirë, valla. o, po qysh. Alo, A? a po një? Po të hupin valë, dishka. Po zere jam! Jam në sëb, këtu të, të punu pak e tani zere s'po ban. Edhe pak edhe e lasë në katër ja lo Martin. O, Ti pa, bë. Ja i kum thonë nuk të punoj mas katrit, kur? ane, ane, bravo. Hajt, Ane, bro, pa ca ane, se s'po të pegoj. hajt po ta kry se tash edhe pak dalën. Ane, Hajt. hajt, pa ca hajt. Ha, më Me di ti se di që unë jonë. Dy herë me më kanë mirë. Ah, dita por non në gurbet, si lëpshtilu mi të vet, a gurbet e ti dalë shfore, ah, që shumë bone për pes pore. Shumë e komër, a honë që tua? Hm. Peqë në të kaka. Ha? Hele. Jo, mëre. O, këllu në këmë. Ah, do, do bokse. Që me ti që? Të fejtë më mëra. Ah, jo, ja, lush. Sa kom baj gore me Martinin, buk me ta pështet. Kom hi në gjëna edhe me ta. Ta shone, se ma bjen një me dëshvritër, buk me ta pështet. A ka qëfar buke. Tonë e klysht e thonë më të mirë. Shka me po për i dore. Për një jetë më të mirë. Amit. E, në shpi piska që shagru, si thisha. Luga ku. Bismillah. Mm -mm. Si me hungër bujoshka. Spirat e drunve për shpëret i kam më të buta. Mm -hmm. A ne që i ki punë me përdor? Mirë, bre, që është me, me ha mallat Kosovës, por të marës. Po, be, po. Tash ka ardhë fundi mujit, bur, po do të, do të mi pague, do të mi... Stres më kanë bo shumë. Nuk është se nuk është se s'mi kanë kry punët. Punët mi kanë kry krejt, baushtelat mi kanë kry krejt. Po problemi është se më du mi pagu. Po pse mi pagu, bur, mos po, në hiç i pagu, i kur? E bash për qëtë punën e të thirra. Hajde, hajde, ku? A di qysh m'ja bone ti? Ti me mu kamuflu si i sufs, edhe me m'ju shku punëtorëve në baushtell. Ti e din gjuhën mirë, fol gjermanisht mirë, me m'ju shku në baushtell, me mi tut fort. E me t'i përzon. E me mi përzon pi baushtellit, e me mujt mi njek kta, mos m'jau dhon paret. E mi kthy ka shpia. Mi kthy për Kosovë, tash ka muji tjetër i marrë dhe baushtella tjera, atëherë i marrë edhe dhe hamalla tjerë pi Kosovë, që shto me mujt me e shty burr. A mirë, ti e din vetë, s'po bëhet burr, po do të, a vëden, ka 30 vetë, po do të mi pagu. A ja bojmë kështu, unë ti njeki punëtorët e tu, ti njeki punëtorët e mi. E bojmë, e bojmë. Kështu kina me ja bo. Unë e vi t'i njeki tut, sa herë që ti nevojë, ti vesh një telefon, më thu në cilën baushtell janë, unë e shkoj t'i përzon. O, kry. Kur kam nevojë për ty, ti vjen i njek punëtorët e mi për baushtell. O, bojmë, jam gati me pagu, më. Jo, po po dyqysh do të me jetu, jarani janë. Po, ma qysh Ato jo. kerre do të më u pagu. Po, ma qysh jo, hiç. Për shaj atë... A që ata, ata kitë punë ma mirë i kanë të na, çka kanë ardhur me punu? Po që si kanë punë ma mirë për ditë më lyp buk ai. A janë çu pesh. Biba se e mora sa shti. Për ditë mora? Po. Për ditë më lyp buk. Thot më mësu në restorant. Le e marr burr. Janë mësu na për Kosovë të hongër buk na për restorante na për na për sene ku kujtojnë se kur të vinë edhe kanë do të më hongër buk në restorant. Jo, po, jo, ma çfarë? Janë mësu të nejtë na. Ai, vaj. Ma alife burr. Ti ai të pas punë? Mirë, mirë, nuk është keq. Mirë, po mundohemi ka pak. A i ki marrë edhe ti prej Kosovë ata? Po, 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 krejt, krejt, unë asnjë këtu. Tash e kallzoj qefin unë e këtina. Halo! Halo! Halo, halo. Polizeikontrolle, Baustellenkontrolle. Baustellenkontrolle. Stopp. Stopp, stopp, stopp. Me të thonë hajde bujrum? Nein, nein, hopp, hopp, hopp. Qenef, këtu, veç. To ane, Ani, po. to ane. Ma po halal pak dos, po, s'po kole. Që, Ich brauche. Nein. Ja, los, komm hungër bukë. Stopp, stopp. Ich brauche Ausweis und Ihren Namen bitte. Po, po, po. Që punë ma ka dhonë shefi, për sot ka thonë që të lavabori me montu, shurin e kum krye dhe kodën e kum ndreq, hajde, veç bukat kum ja qitë pllaka. Nacionalitet. Tushin. Shqiptar, albanec, që më kapuqin. S'ma ka hek, ku jenë konë shkijit që kum hek. Ich brauche Name. Ha? Name. Ha? Name. Në unë në shpi e kum lonë. Ja, vetë Name, Name, Name. Name. Ich bin Peter. Und Ihr Name ist? Që shikon në ju të emrin? Peter, Peter bin ich. Und Pe- Ihr Name ist? Petre. Ausweis. Ausweis. Jo, jo, o bas që marrë me falc. Jo marrë Ausweis. me Was liberalizim. falsch? E vlavit o kjo. Tu banu këtu, ma në e e vlavit, i ka ble, e unë e kam që të zanotë të një, Na, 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 na. e këtu. Chef, sofort. Sofort, Chef, Alüte. Që bre thirë shefin, e shka për shka me thirë? Baustellkontrolle. Polizei, Suva, Baustellkontrolle. Chef, Alüte, bitte, sofort. Ma baba, Ja, sofort. Jo, jo, i fort edhe unë shefi jam kapën të Allah, Allo. o shef, Ha, ha bi. po thot një unë ishtë jam o polis, po thot jam ma kaldoja shajnë e policit, edhe po thot jam suba, suba, suba. Oh, ku, ku, për ty mos pranë gjo, hik. Jo, jo, unë s'po mira vesh me to, po hajde ty po t'lypaj, po thot O, shefin. s'jam unë shef, e të shlyje numrin tem, hop kur mos ujt mos t'i shoh. Jo, jo, qysh kur mos ujt mos t'i shoh, o, shef. Hik, O ti, hik, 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 ca për dritare bashka dush, hik, s'jam unë shef, e kur gjo, Po, po. sos një. ku a këtu në van një ku më ke thonë ti s'ko as dallap as kur gjonë këtu. Nuk një as nuk um një. O shef, më që kojnë, unë. Allo, allo. Wo ist Chef? O, tha, në unë më tha kum që në ambalon të morë vishtaq, kjo në qëta shtavi. Stopp, stopp. Deutsch. Deutsch, ah, Deutsch, saj kushton- Deutsch, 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 A? Deutsch. Nicht äh, Nationalität. O Kosova, Albana. Kosova. Passport, bitte. A? Passport. Ja se moj me veti, Deine Passport. në bunesë e kam. Passport hier, jetzt. Po se kam këtu së në pjellë, o e ranën në bunesë. Okay. Heute, A? zurück, Kosovo. Sofort. Po mas dy mujve që një muj e morë, Nein, nein, heute, heute, po po shkoj nuk rri. zurück, Kosovo. Heute, Qërë, kthena unë. Kosovo, heute, zurück. Pa i marrë paret nuk shkoj, nuk ka birë në unë që më largon për këtu. Rrogën e parë, hala se ku marrë unë. Name, A? Name, Sa tu ka tek bënona jam? Name, Name. Ich bin Peter. Und dein Name? Aha, në emnin. Name, Ime prozime, shkruje. Name. Habib, Habib. Habib. Bajraktori. Wie schreibt man das? Bajraktori. I 1933, So, 78 ka baba. okay. Shtë, ama ta shkruj, se të Pasport. 78 se din. Që... Passport. A? Passport. O, atë, hajde me mua, të bënesa aty e kam se Pasport. më me vete sonë në punë jam. 10.000 Po, Franken. 7.000, ja, ja, se... 10.000 Jo, jo, Franken. 10.000. 7.000 e kam, Geld. pa deklaru, a di kështu, me bukë të shifit, me keq jam... Stopp, stopp. 7.000 martë pas. Nein, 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 nein. Sie arbeiten schwarz hier. Po të? Das geht nicht. 10.000 Franken Strafe bekomme ich jetzt von Ihnen und Ihr Passport und Sie fliegen heute nach Pristina zurück. Haben Sie mich verstanden? Ja, që është e 10.000 franga do me dhonë mu që më Dhe- të punua? Heute 10.000 Franken Po për me Strafe. thonë, O, pas, nga shka po të thëmë, mos u gut, ka dole. 10.000 Franken Nashta merr Strafe. vesh- merr vesh me Du këdu. und deine Chef Po, 10.000. Në trupi që thojnë të na, ngëm. Qyre, Und zurück Po. Pristina. Jetzt. për buk guje i morë dhe unë, e. Me Fertig hon- Diskussion. Hame, hame që po thu për me hongër. Fertig, fertig Diskussion. Ja, ja, kum kryu në këto. Fertig Sa ma Diskussion. Nein, laba, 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 fertig. Heute fertig. Du, Flugzeug, zurück nach Pristina. Heute. Nicht morgen, heute. Und Strafe, Bußgeld, 10.000 Franken. Bacën, as strofa, s'kam as sen, që me për mashin kështë të punu, i kryva, po i anë ngëm. Ama është, thëre shefin ti 7.000 franga do të më pjella i mua. O ti o aj. Du zahlen mir O kry, 10.000. ti mi jep 10.000, ani. Du, du zahlen mir 10.000. Faleminderit shumë, mama që du, zurück. Also, zurück. Franga, ti 7000, ai sa me punu Nein, nein, wir müssen dich mitnehmen. Faleminderit shumë. Wir müssen dich mitnehmen. Po, po, hajt, hesti. Hopp. Ja, hest për pora ti. Nein, nein, wir müssen dich mitnehmen. Du musst mit uns mitkommen. Du fliegst heute zurück nach Pristina. Okay, po. Interessiert mich nicht mehr. Fertig, Schwarzarbeit. A, më më zash, ma ka ishtë nëmë. Hey, hey, hey! S'kam gjetë. Sigri shif. Bravo. Hajde bib, O shef, e lull. që ka pak ti? Hej, ma herë që tira që ma nole zare tunalin volt. Po, Që polici që ketë unë, po, tha jam i suba suba, s'di shka theke, ma la një, një qek që tu, 10.000 franga për shkru në dinim. Ani te, i ban 10.000 franga e pagun qekin. Dënimin. Sh, Mu këtë duke hajgare për fillimin për si u marrë, po ti një muj ditë u bon, ti hala rrogën ta, s'ma ke dhonë, unë me të pagu dënimin për punë tona, Psa më kanë dënu mua ty? po ai mu ma dha, tha shefit tanë e pja Ja, qëto. ja. Se në punë, Ka zonë, ty të ka zonë aty. Ti kimi bo pare, kimi pjell, bashkadosh, edhe kimi e pagu dënimin. O bac, unë gjimunishtën e di se kur im konë në vitet e 70 ti si koni lim, këtu e ku mojtë men, ai më tha, të ku më zonë ba ushtel, thërë shefin, ma shkrujti në emën tonin, 10.000 franga dinim. Kap hajde mere qekin, paguj dinimin e marrë rrugën teme dhe unë po eci për Kosovë, u kry. Paguj, gjaj pjelli paret, paguj paret, mu mos më thirr kur mo. Për këtë punë mos më thirr asnjëherë mo. Porët e mija, kur mjerë? Tua. Paret tua, si sheh kur mo me sy. O? Po, hyp në shta edhe këshyre Istanbullin, e të ma po dyrën. Jes, po ta shë. Ani, Ani, veç kur hallas këmë haram, bet kuf mu, një mirë sa Shumë je. bëhet haram, halli kam krejt. Ani, hajt, hajt. Hajt se sanë s'më ke vyt. Ha. Hajt kur më mos më thirr. O she, më zbaj gore me. Alo, ej! Më manoli. Si grio një herë. Alo. Qa në rufën thika. Si grio petën. O ama shefi, në e ti rufi. Qërë veç që ka shti rufën, thika unë jam rufia, fërë që ki me thonë, se shefi jo në zonë. Anë, hajtë më rëbirë, ha. Thiri Martini, me pet sa pet të jutë. Ti be ka drejt mos ma qele, mos mu përgjigj hiq, po të këshymë. Ai son si jonë, unë jam fajn, e prinej. Alo. Ua, bacukni. Ku je? Në shpi? A keni hungër dorkë? Ua, shka pat? Ali, ma sokani u bëf mirë. Po, po tani lugën të përzi qojnë të ka ke. Po, la jo në qe. Po, po, në Zvicër, e më halo, po, më skrufsha. Vallaj më zënën me një banjo. A i në banjo mo aty, pëdijet kush rrej, veç dreq. Pa hijet në punu aty. Hina e montuva, shëllën të e montuva, va bërën e një farë suva, suva, theke. E, piskat ke polis, të ke ma qitë ty për njerës të bisova, po ma qitë jatë shajnë e policisë, që të na e kishin jetë edhe këta. E ma dha një farë vërtetimja, lekarskuvereni në dorë, 10.000 franga e shkrujti aty, tha dinim me pagus të kom zonë të punu në zezë, pas është ma lypi, në foka se pota, po më ma, a? Që i bëm theke 5 jarën, 5 jarën, po, po thu për 5 vjetë ma kanë alua. Në më thënë, 5 vjetë shumë përngjysha mo këtu. O, Martin, ku jam? Që aty ku më gjetë atë ditë të prit, që kesh në qef, a ditë, a ditë që më po të kish. E nërë sot të vlavit, e shë vlavit të kujt. Ja, s'po ma qila as telefonin, as kur gjo, as mi ka dhon as porët, as sen. O Martin, buk me ta pështet ku më hungër. Apo jen? Falim një shumë, lo. Ti dua. Ti do në fort zemra jeme. Hajde, qaty, qaty, po, po, qaty, qaty, s'livrit janë. Hajde. Më s'la zoti Pavlo. I ju ti kanë thonë, mishin ta ha, ushtin ta le. Ka erdhë, bacë. Pavlo dhe më, Allah, përkuti. shka u bo? Po zve. Se? Më zonë në policia, që... 10.000 franga dinim, Ka, ka... porës mi dha ai, bukë s'më ka dhonë, që dy ditë jam pa bukë. Kohë të fundit asart ke mo, dhe shke me shku vetë në punë. Ullë të kuqe mërë baca bibe ki 4 orë pasha zotë. Po, ha. 5 vjetë s'më vi mo, ha. Ja, për 5 vjetë e ki të ndalu me Zvicrë baca bibe. Da, është shka, takseratë e kom pas shkru. Sot të më dhezë, Martin, heq, pa djallë. S'pe di a njetin e keq pe kam asë. A, zonë të punua, Pa, bash pa. në bash tela. Në qenef më zonë. A, s'më shë me hik dika? S'ka prezurës, pa se po ta me këcy dhe më bo pik pik. Po s'pat aty. Baca bibe të ka, Më është, të ka lajmëru dikush. na është se. A, këto shqiptarë shpionojnë, këto... Ma kanë i notë, ty be unë, unë në zemër mirë, ka ka pak kërceshin për dhe bashkë të unë jam qysha dërën, ka për zbardh. Jo, kjo ka zotë të tonë dhe që je këto. Po, dhe më qef, unë. Edhe jo, unë këtu si kum kalzu kërkuj, po unë bodoll, që po falsha për natë me gruna e grota e ke po, ja burri jem, ka shku të Si ti livdu. kalzojsh grus ti, O krymë, si ti kalzo krejt bocë. të burri jem të punu, e ka gjithë punën e mirë, sana. E shka punojshe bile? A? Shka punojshe? A kum punu në baushtel me kozme, a kum bojt, Po ti tha stereopor tresh jam të bojt. Ku zhon tjetër? Punën e lehtë tha kam. Po më dhëmë që ti thjeshe më të bë marako, Martin, s'kisha qef ti më një, se disha që mërzitës, se vëlla ja punë trona, që kum bojt shaltof në të hekrit, Shka? i kum ngre zhak. 20 frank së hatin thëshë jam të e marrë. Jo, ma Martin, çfarë? 20 frank ka thonë, po asë një cens ma ka thonë. Tani më ka shtimi atë lirë një sup, Bukën thëshe në për restorane, po pi kafe mas pori, po ha kiflen sabah, po pi kafe. o këtë që kum pas më S'ma të mërzit. Se valla që ty në vend punës bukën e kum ble vet, ka një bukë të fort që me ta rros në kry, të bëj ke më qëllu, që ato e hëngsha me ta pështet, më lidh, kësi sa ke, po, E unë 30 vjet e hasha ta bukë. ti e mësua, unë jo, valla s'po ma dash ke Martin. Ata hapi rrogën, Ja, ja, çfarë as ma qenë telefonin, as sena pe thirr, kanë me thirr. shefin tem. Cilën Që shef? s'nuë, thuj unë jam këtu më ty, Unë me thirr, a? po thuj e ku, unë thuj ta silli Zvicrën, ka limru avokatin tënë. Jo, pasha E në zotë. që po një padi, të përbiru si që Baca bim. Ditën e parë, kur kjo arë, qëto të kam zatet, atë kujtohet. Po e di. Të kam thonë, thasha, a din me kanë ki punë, baca bim, se ka firma shqiptare që ta bojnë mazi së shkit. Thush, ja, Martin, aj nuk më rrenë, u do ke nësoj një kjo, u do ke burri mirë në syje, kam, kam pi kafe dy herë me ta në Kosovë, më ka lutë. A, apo të kujtohet? Këtë e di. Kur thash atë foli unë një herë me ta, thirr ma baca bib, ta di kush është, thoshe, ja, s'ki nevojë se ti s'ma don të mirën, don me më prish punë, don me më Krejt civilizar për porën të mdol, keq A? të thonë. Po, po, Apo të kujtohet? po e di. Makinë, o, të thoshe Martin, o, baca bim, mashtrojnë gjinja. Kallzom drejt, ku të ka shit me flejt? Aha. S'po të kallzoj se qartë është tu të na shkon e vret. Banesën thoshe vetëm, thoshe, e ka, e ka larguar dhe Romunin, thoshe, kem kalon vetëm banesë. Notën e parë së orë, për një me më konë veç vetë. Notën e dytë erdh, ai kur më duket si shpas lo. U e ardh ke era si me cuf në e qenë aty. Më ka shtin jo një me një e gjysë. Dhe ishe ti në dhomë tonë, ai në dhomë veta? Ja, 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 me po, me po, ku kum fjetun aty, po të kallzoj drejt tonë, e kudra e ka ma mirë. Ku flan, që aty kum fjet, si i shko bo me mua kum shkel në vend keq. A më ka bo keq në kush, a më ka bo sehirin e kush, nuk o të më hec, Martin. Po shkoj, A të kallzoj diçka drejt. as pore, s'kam as një cent, po kiti kum harxhu, Qëre, kiti kum harxhu të ble buk. Bukën me, me pare të mia e kum. parë të pensionit nënës, e ki ble buk këtu, a? Po. Që ato kiti po të halal, Qëre, që ato baca i bim. hongra, Që shto ju gjonë ju të Kosovës, ku ti ngoni gratë. Valla kanë dalë krejt jashtë, valla kanë dalë janë të fitu, pse ti s'po del, pse ti s'po del. Keni menu që është kallaj, që gru, gruja të ka shti, se ti s'kishe ardhë vetë këtu. Po të ka shti gruja, me pas ditë. se që jo, edhe mu qështu. gruja më ka shti më ardhë këtu. Po ti herët i ardhe ke zonë venin, tash mos kish ven. Ja, nga Martin, me pas ditë që jo qështu, kur s'isha ardhë. Qëre, baca bim. A ma pagun biletën o Martin Për qysh? mos me të lanë në rrugë, Po, 100 frank. Po më shka me shku unë. Ha? Me autobus guxoj. Ha? Me autobus guxoj. Pse s'guxon? Po ta po më në Serbi. Po më shtin n'burg. A ki, a ki qef ti lavin me shtin n'burg për shka për 200 euro bilet më këthy me aeroplana? Prit ta thirri Gencin. Thirre. Po që kjo Holiday Center për biletat të aeroplanit për në Evropë. E di, për zëren e kam. A, pe din? Po e di, thirre. A po fol ti me ta atë? Ja, fol ti, fol ti, Ha? fol ti, fol ti, fol ti, fol ti, fol ti. Alo, mirëmbrama. Holiday Center? A, vllavi Gencit. Ngom, a mund është një bilet të aeroplanit për sonte? Ja, sonte po bujtë ti. Ja, ja, për sonte, për sonte. Ah. Gjithë si është me këshyrë, prej Cyrihit Po të për lona, Prishtinë. të lona, thash se era njerës të mo. Hajt me vllavi jem. A paska? Hajt ta hozana. Faleminderit shumë. Paska? Hajt. Po, po, tonë e natën e mirë. Të Holiday Center pas abim kita më herët bileta. A një po më qëllë, s'di më shku unë. Unë e çoj tek ti në aeroport. Po. Ç'tash ti? Merri porët, ha. Ha? Ja, shto 100 franga merri, ju blejnë fëmijëve çokoladë. Faleminderit. Ose ja shon nonës. Unë jo hapi paret Gencit kur të mërri në aeroport. Po kry. Biletën për mu kthy ta paguj. Që tre herë, mu shumë men. A do hip në kerr? E nisë drejte për Flughafen. Hac. Faleminderit shumë. Emre bacë. Ngëri me shka për thonë. Amoni jem kom ju e trive. Mos u pizat du me shku në Gjermani, du me shku në Zvicër, sa që ma mirë rrogat ma të mira. Pasha zotin që shtu jo gjonë. Edhe ma zi se mu. Po njeri jo interesant. Si gjonë jo ka njëherë. Po di hova i full, s'merr vesh, ta e provu vetë. Unë e prova vetë, bocë. Që shtu po të gjojnë kjo. Rënë në Kosovë, ma mirë 500 euro, sa ba del pi shpisë tone, në shumë shkon të shpia, e ki nonën, grun, ta bën darkën t'i lon teshat, me marrë erë mu shqyrë s'marini, as qenit cëf së vjera, si kelbs. Hajde në të mirë mush në men, vaj rini, vallaj nuk shuhet venyet, për do porët pësurta edhe aty s'mi dhanë. Qe, qe!